che c'è nel fondo. Io pure si è molto. Comuni se dietro clic, io posso fare mi giù un show, un salato, un salato. La polizia si è venuta a scuole ospedali, non ti è più tagliato. Ne prendi, guarda tu, che mi vivo con ciuri, con ciuri, con ciuri. Aljana ty në hec, qa i e vdikin. Zonj, isha unë kë ishte me marë pensionin. Erdhe me zmin, ishte i ngrofë që unë im. I lutëm dimonit, thash, asni nuk e preku. Gjakun e kam shime dërrezet e mija. Nuk ishte fashë hospitali. Nuk ishte e manë me veni një kësë i gjendësh. Ore jam me asëm me zemër. Bani i qëtu se s'nis më kapi asmin. Asku, apen i derën e rekon. Ku të shkoj ore, nuk i ke pa qonin të dëri. O, qeveri e kjo, qa qeveri e, qa policëja